që punojnë në Zallëher, ata që punojnë në Bërzhit edhe në Krab. Kemi kaluar kohë të vështira. Nuk jemi bashkë vetëm për fushat, kemi qenë dhe kur s'ka qenë fushat. Ne në fakt sa e kishim fituar betejën e fundit, kur ra tërmeti, dhe treguam që s'ishim nga ata që duken njërë në 4 vjetë. Kemi qenë me Xhemalin dhe me administrator dhe me drejtuesit tanë në çdo shtëpi që kishte nevojë të ngrihej, në çdo familje që kishte nevojë për dashuri, në çdo të moshuar të vetmuar që kishte nevojë për mbështetje. Jemi forca politike që quhet Partia Socialiste. Edhe kur ka shi, edhe kur ka diell, dhe kur ka tërmet, dhe kur toka është e qetë, dhe kur ka pandemi, dhe kur jemi shëndoshë mirë, sepse një familje është gjithmonë bashkë. Është gjithmonë bashkë dhe kjo është familja jonë. Motra dhe vlezër, unë ju falenderoj me gjithë zemër. Kemi qenë një skuadër e unifikuar, kemi qenë një skuadër që e ka hapur derën për tjerët, ka qenë një skuadër që ka hapur krahët për tjerët. Dhe fakti që sot, pavarësisht bindjeve, pavarësisht tesërave, pavarësisht prejardhjes familjare, pavarësisht gjyshit dhe gjyshes, sot ne jam bashkuar kaq shumë demokrat. Dua t'i ftoj, t'i falenderoj me gjithë zemër, mirë se erdhët në familjen tonë. Takova një vajzë kur po hyja me Xhemalin dhe tha, është hera e parë që vini në miting Partisë Socialiste, kam qenë gjithmonë djathas. I thash asaj gocës, asnjëherë nuk është vonë që të ecësh përpara. Asnjëherë nuk është vonë të shkosh drejtimin e dur. Dhe asnjëherë nuk është vonë të bashkohesh me familjen më patriotike, me familjen më të madhe, po dhe me familjen më fitimtare politike që është Partia Socialiste e Shqipërisë. Sot shok, siç në këtë fush, jemi këtu në mes të kompleksit Partizani. Herën tjetër që do vini te kjo rrugë, është një rrugë që tashmë kemi buxhetuar, prej kodit zgjedhor nuk na lejohet që të investojmë në fushat, po sa po të mbaroj fushata, ditën e hënë fillojmë rrugën që të cilë nga tufina të kompleksi Partizani. Ashtu si që do të fillojmë me njëherë ndërtimin e kompleksit Selman Stërmasi ku Los Tirona. Javën e kaluar ne patëm dy kupa. Javën e kaluar ne patëm dy kupa. Ishte ekipi i basketbolit, i gocave të Partizanit, që është mbronësit Bashkisë Tiranës që solli kupën e gocave, dhe ishte ekipi i basketbolit të çunave të Tiranës që solli kupën e meshkujve. Në një ndeshje, ka gjithmonë një mundësi për ta bërë rezultatin prap. Pra nëse në këtë stadium dikush humbetet, dikush fiton, ka prap ndeshje javën tjetër. Ka prap derbi, në fakt derbi Tirana-Partizani është 2 ditë mas votime, është 16. Por një ndeshje futbolli, një tifozëri, ultrasit dhe fanatikësit, kanë gjithmonë një mundësi pas pak ditësh, pas pak javësh, që të ribëjnë lojën, edhe të kenë mundësi që të japin më të mirë në tyre. Ndeshja jonë ndodh një herë në 4 vjetë, është si kupa e botës, si kupa e Europës, është e nevojshme fitoria se nuk e rikuperojmë dot. Pas 2 javësh ose 3 javësh, kemi një shans në 4 vjet për ta çuar Tiranën përpara. Sot, faleminderit Fresku, Dajti, ekipi më entuziast që kemi. Sot, jemi në një situatë ku kemi shumë punë, që i kemi nisur dhe i kemi në gjysë rrugës. Ashtu si një njeri që ndërton çatin e vetë, nuk ndërton vetëm gjysmat e tjegullave, duhet mbaroj e gjithë çatia. Ashtu si dikush që luen murin e vet, nuk luen vetëm gjysmën e murit, duhet luaj gjithë murin. Ashtu si dikush ndron pllakat në shtëpi, duhet i ndrojë gjitha pllakat, nuk mund ndrojë vetëm me arna. Ashtu dhe Tirana jon e ka nisur mbar, po siç kemi bër gjysmën e Unazës së madhe nga sheshi Shqiponia deri në fark të madhe, tani duhet kalojmë ke zonat e Xhemalit. Të vi Unaza në Dajt, të vi Unaza në Tufin, të vazhdoj Unaza për gjatë gjithë Tufinës deri sa dalin pas kuçan dhe të mbaroj gjithë Unaza e madhe. Ne dham një premtim me Xhemalin. Dhe tham, ne nuk do vim më të kërkojmë vota nëse ne të dy nuk e mbajmë fjallën për tregun agro-ushqimor që sapo u hap në fark të madhe. Katunarët tanë, fermerët tanë, ata që jetojnë fshat, ata që punojnë me sakrifica tokën, s'kan asnjëherë sy pse të shkojnë nga Bërzhita, ose nga Kraba, ose nga Zallbastari, komplet në anën tjetër për të shkuar tek privati. Tek privati që ja matë kokën me spango, aty ku shitet sa frëngu pulën,
sepse duket sikur po blen mall importi vetëm se diku shkon ke tregu privat, ku 70% e kostos, në fakt futet ke xhepi privatit. E mbajtëm premtimin me Xhamalin, hapëm tregun agroushqimor, që njerëzit tan të fitojnë më shumë. Dhe këtë traditë që ne e nisëm në Baldushk me gjelin e detit, që e nisëm në Ndroq me vajnë e Ndroqit, që vazhduam në Shëngjergj me domatën e Shëngjergjit, në Lundër me verën e Lundrës, duam ta vazhdojmë në çdo fshat, që të sigurohemi që katundet tona jetojnë me djeshtë e tyre, dhe që sigurohemi që ai trendi jashtëzakonshëm i bujtinave, i hoteleve, i restoranteve, i hapësirave ku jetohet me dinjitet në fshat, të vazhdoj dhe të shkoj vetëm për para. Ky trend duhet vazhdoj dhe ky ritëm nuk duhet ndalet. Ky ritëm nuk duhet ndalet. Shok, shok, kemi dhe pak orë, kemi dhe pak orë. Nëse në një fush kemi 90 minuta, në fushën tonë na kanë mbetur më pak se 90 orë. Na duhet që në këto 90 orë ne të flasim me gjithë, po jo vetëm me njerëzit tanë. Ne tanët i kemi. Ne në fshatra që drejton Xhamali dhe administratorët tanë fitojmë mbi 67%. Jo me njerëzit tanë, duhet flasim me tjerët. Duhet flasim me tjerët. Duhet flasim me tjerët. Për ball, nuk kemi kandidatë të rinj. Për ball nuk kemi fytyra të reja. Për ball nuk kemi programe të reja. Kemi të njëjtat vjetërsira morale dhe politike që i kemi pas vërdall 32 vjet. Kemi Ilirin dhe Saliun që këtë fushat kanë sjellë ca maska të reja. Po ju e dini fare mirë si Luli, kur unë e Xhamali thoshim, "Ore Luli është kukull." Sa të filloi kukullat mendoi do e përzën. Jo thoshin demokratët, Luli është çuni i ri, çuni të ardhmes, shive sa perëndimor është. Ore i thosha unë Xhamali, "Është maska e radhës." Sa po të futet Saliu në lojë ka për ta përzon, edhe e përzunin.